čujem da se gripši. Okej. Okay. Duke që gjithka është në regullë dhe tani e kemi në lidhe Nazmi Gripshin e futbolistin e Balkanit, futbolistin aktual të Astanës. Gripshi, faleminderit shumë për këtë lidhe të drejtë për drejtë në misionin Kabelën Plus. Faleminderit, Leri. Gripshi, të regëna si përshkën jeta, si përshkën ambientimin në Kazakistan, një ndryshim prej Kosovës atje që ndodhi e gjatë afatit kalimtar të verës, skuadra e re, së fundmi edhe një trofej fituar, duke që në nivelin personal, performansa jo të veç përshkën në ngritje. Vërtet, me afatin e verës, kompletova transferimin të Astana, ambientimi mund të them që ishte më shumë se që kam pritur i shpet, sepse sa po erdha në tre ndeshje shënova 3 gola dhe mendoj që ambientimi ishte shumë i shpejtë. Qyteti është i mirë, ekipi është fantastik, është një ambient shumë i mirë. Edhe në aspektin personal kam bërë statistikat mira, por edhe ekipi me fitimin e një kupe që ishte hera parë në ekipin në ligën e Kazakistanit, edhe ishim të para që e fituam. Po, ishte kje hera parë që Astana fitoi atë kupë, po? Po, edhe hera parë që bojnë shtetin e Kazakistanit kjo kupë. Ah, okej. Okay. Do të thotë ka qenë edhe organizimi kupës. Në aspektin sportiv, Gripshi, performancat të jashtëzakonshme në fushë, kemi parë shumë asistime, gola të shënuar gjatë publikimit tash në përfaqësit zyrtare të Astanës këtë sinor. Po, e vërtet, në gjitha kompeticionet i kam shënuar 9 gola dhe kam bërë 6 asistime. Mm-hmm. Edhe mendoj që është një paraqitje e mirë, sepse e dim sa vështirë është që kur kalon nga një kampionat në tjetër, ndryshimi i kampionatit është vështirë ambientimi, por për fatin e mirë, kushtet e mira, trajneri është shumë i mirë, shokët e ekipit më kanë pritur shumë grotë dhe arrita shumë shpejt të ambientohesha me grupin. Apo të mungon futbolli kosovar? Me thënë drejtën, më mungon ekipi, shoqëria, grupi që kemi paskrijuar kje Ballkani, por së fundmi po thuaj se veç 2-3 lojtarë janë akoma tek Ballkani dhe mendoj që vetëm për këtë më ka marrë malli. Po, si duket ajo pjesa, ajo ojka e Ballkanit, pasi që shumica për ju që keni qeni larguar, keni mbajt barën kryesore të Ballkani janë larguar. A ke komunikim me futbolistët që ke qenë me herët pjesë bashkë me ta të Ballkani? Që janë aktualisht të Ballkani apo që janë larguar? Edhe që janë aktualisht, por edhe që janë larguar. Po, edhe që janë aktualisht, edhe që janë larguar, unë kam komunikim me, sidomos me pjesën që kemi qenë që marshim barën kryesore ke Ballkani, vazhdojmë akoma komunikimet, sepse në 4 vite kemi bërë një sukses të jashtëzakonshëm tek ekipi Ballkanit, edhe mendoj që atmosfera mi shemi pas, grupi lojtarve na ka bërë që të arrishim ato suksese dhe sot e kësaj dite ne vazhdojmë që i mbajmë kontaktet me njëri tjetrin. Për cilë futbolin në Kosovë, Gripshi, nga Kazakistani? Po, me thënë drejten, e për cilë dhe, po jo shumë, se kemi pak dhe këtë dalimin e orës edhe karakte që në disa momente ne jemi në stërvitje kur zhvillohet ndeshja e kampionatit Kosovës. Po. Qka s'po shkan si pas të jetë të Balkani, së du mbësht nëse nuk i ke informacioni, du mbësht nga drita me rezultat 2-3 në shtëpje. Duke që gjërat nuk janë edhe aq mirë, në fakt s'o kanë qenë. Po tani me full realitetin, grupi lojtarëve që ka lëviz në ekipe tjera nga Balkani, mendoj që është barra kryesore e lojtarve dhe trajnerit sidomos Ilir Daja që ka qenë atëherë, ka qenë besoj barra kryesore e lojtarve dhe trajnerit që e kemi quar ekipin atje ku me kupa dhe me pjesëmarrjen Conference League. Tash çdo ekip që bën
një ose dy ndryshime ka probleme. Jo një ekip që bën, mund të themi gjysmën e ekipit ose treqerekun e ekipit, normal që ka probleme, por besoj që me adaptimin e lojtarëve që kanë ardhur tashi, mendoj që në sezonin e pranverës, mendoj që kanë më bërë më mirë. Po. Okej, okay, rikthehemi në Kazakistan me skuadrën e Astanës, jeni në pozitën e dytë. Pozitën e parë është Kairat Almaty, vetëm një pikë më shumë se ju. Sa janë gjasat që të arrini pozitën e parë? Po, me sa duke se informuar mirë, sepse Kairati ka dalë kampion, okay, për para po, dy jave. Po, është mbi, edhe, po. Sepse këtu fillon në 1 mars kampionati, dhe mbaron në nëntor, për shkak. Të kuas, po. Mendoj që kemi bërë një super paraqitje, sepse në korri kur kam ardhur te Astana ishim shumë keq në pozitën tabelare. Mendoj, mos gaboj, kemi pas vetëm 15 pikë edhe e kemi çuar ekipin në vendin e dytë. Mendoj që është një arritje e madhe për klubin, sepse këtë vit nuk kanë luajtur në qytetin e Astanës, por kanë luajtur në Almaty për shkak të rikonstruksionit të stadiumit të Astanës, edhe është detyruar që një vit të luaj në qovë se keni parë dhe një furë sintetike po, që nuk është e nivelli dur, por kështu janë kushtet edhe kur pritet të rikthejeni në stadiumin tuaj? Sezonin tjetër, në mars jemi në Astana, po. Okej, Gripshi, në aspektin personal, pret të ftes, apo ke pas ftes nga kumëtarja shqiptare ose kumëtarja Kosovës? Çdo lojtar ndron të luaj me kombëtaren, por deri në momentin sot që po flasim bashkë nuk kam as edhe një kontakt as nga kombëtarja e Shqipërisë as nga kombëtarja e Kosovës. Asnjë kontakt, edhe pse cilën do ta pranoja një ftesë kombëtarit Kosovës, pasi që menaxheri i kombëtarës Baram Shola ka deklaruar që nuk do të ftojnë futbollistë që vinë nga Shqipëria për shkak që ndoshta të respektit që kanë ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit apo diçka tjetër. Ti në fakt, a du ta pranoje një ftesë nga kombëtarja e Kosovës? Me thënë drejtën, unë kam kaluar 4 vjetë fantastike në Suarek edhe mendoj që jam bërë pothuajse si pjesëtar i qytetit aty, sepse kam krijuar shumë shoqëri edhe e kam pas dëshirë që pse jo edhe ta përfaqësoj Kosovën, por mendoj që në qo se dikush më kontakton ose dikush më bon një ftes, atër pse jo. Por, ajo qëfar ka thonë menageri kombëtare, sa është diçka e ati edhe kam unë, nuk kam e kuptushme. Se përket në aspektin ekipor, ke plan ndo një levizje, ndo një interesim nga skuadrat tjera, apo të vazhdosh ende të Astana, Kazakhstan? Po, unë kam dhe një vit e gjysë kontratë, edhe mendoj që, po, edhe mendoj që vitin tjetër do të jetë diçka, një histori tjetër për sa i përket edhe kampionatit, sepse luajm dihet. Unë kam luajtur edhe më përpara me Ballkanin e Astana. Po. Edhe mendoj që është një situatë tjetër me tifozët tonë, edhe mendoj që mund të bëjmë akoma edhe më shumë. Por për momentin jam i fokusuar këtu, sidomos tash në këtë moment që mas 12 ditës presim një ekip shumë të madh si së Chelsea në Conference League. Po. Edhe shpresojmë për një paraqitje pozitive. Okej, okay. Gripshit, të uroj shumë suksese si në aspektin personal ashtu edhe në aspektin ekipor me skuadrën e Astanës. Besoj që shumë shpejt ti jesh në Kosovë dhe të jesh i prezant edhe në studio këtu të kampionët, të flasim gjerë gjatë për jo vetëm për ty, por edhe për futbollin në Kosovë, pasi që ke edhe në kontribut mjaftushëm përsa ju në me Ballkanin ato vitet e lavdis që i quajun këto vit, 3 vitet e fundit ku Ballkani arriti të fitej titullin në kampion. Edhe një gjë, në fakt që e vrejt asod, e shikova pjesën e por Ballkani drita dhe ishte një goditje dënimi, cilën po ekzekuton të Bajram Jashanica. Me gjithë respektin për Bajram Jashanicën, që ajo është që në ndryshën më të mirë, Në vendin ton, mirë po e bëjat krahasimin me atë kohën tënde dhe tani më, në qëfar nivelli ka rënë Ballkani dhe ku ka qenë me futbolist. Edhe pse Bajrami ka ekzekutu goditje dënimi edhe sa keni qenë pjesë jo, mirë po ishte një pozitë që thejavet në vetë po të ishte Gripshi këtu, dhe ishte këtë diska tjetër, apo kuptan? Po tash
Më përpara kemi pas shumë godicës mirë, Armentaçi, Delova, Kurenica. Kemi pas shumë edhe ka qenë pak problem kush me vendos me godit faullat. Por tash edhe mund tjetë edhe një e trenerit, një strategi zile, ose po. Një skem ose një zile, kështu që ne nuk mund shtim fall që pse ka shutu ai ose ka shutu dikush tjetër. Por shpresoj që Ballkan ke sukses sepse kanë një ekip të mirë edhe besoj që kanë me kalu këtë ndryshimin e lojtarëve. Kush po është kampion Kosovë sipas teje? Po mendoj që Drita, Ballkani janë ekipet që po mendoj që pretendojnë, sepse edhe nuk i kam shikuar edhe shumë ndeshjet e ekipeve mbas të klasifikimit, edhe Malisheva që është aty afër. Po. Po mendoj që këto dy ekipet mundet pretendojnë për titull. Gripshi, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi. Faleminderit Lori, faleminderit gjithashtu. Ishte Nazmi Gripshi, futbollisti aktual i FC Astanës, dhe ish futbolisti i Ballkanit. Me cilën diskutuam për atë se çfarë po ndodh në Kazakistan te skuadra e Astanës e mua që më kishte mbetur mendja.